flasim për këtë për sa po lexohet në radhët e fëmijëve, duhet kemi parasysh që çfarë ndodh në fakt më përtej, përtej Tiranës. Se në vërtet themi, janë të, i orientojmë prindrit drejt anglishtes, po kjo mund të ndodhë mbase me ata që jetojnë në këtë rrezën pak më të ngushtë të qendrës së qytetit, po se çfarë ndodh në, në për rrethina dhe çfarë ndodh në për qytetet e tjera. Ne, për fat keq nuk e dim, po gjithatë janë që leximi të jetë i ulët, nisur nga se sa mundësi kanë që ta marrin librin, ta blejnë atë dhe sa qasje kanë në librat e, e bibliotekave të shkollave, si që përgjithsisht janë bibliotekat e shkollave, po, bibliotekat e shkollave janë duhet të ishin shumë më funksionale dhe të kishte realisht tekste në ato shkolla që që unë di edhe që për cilat kam një uri, nuk është që në bibliotekat e shkollave t'i gjenin bibliotekat të pasuruar me, me libra, apo me autor, që fëtëve të viteve të fundit. Mund të ketë mbase libra të botuara, ndoshta edhe para në ndjetës, apo jo, pas në ndjetës. Më faqë që të kundërshtoj, nuk kam informacion të tjilë. Jo, në, më ljarë se vitin, vitin e kaluar, po, Ministria ka qelu një fond gogja të konsiderueshëm për libra të rinj. Dhe në për biblioteka, për të furnizuar bibliotekat e shkollave. Po, për të furnizuar bibliotekat, konkretisht vetëm nga nga shtëpia që unë dëgjoj, po me aq informacion sa unë kam me me mësu, me nxënër, me student që bëjnë praktikat nëpër shkolla, dhe dhe me mësues, po, të mësuesisë, dhe me mësues po ashtu, di që bibliotekat nuk janë të pasuruara dhe nuk janë mjaft, nuk janë të pasuara ke rafte që janë bosh, por shpresoj të jetë kështu si jo, nëse nëse është kështu dhe është zhvillim i kohëve të fundit, atëherë është lajm vitet e fundit, jo më lart se bibliotekat e Tiranës. Po jo, jo, të të gjithë rrethëve, Durrësi, Korça, Tirana, nuk mund të flas me shifra konkrete, por mund të them që vetëm nga ne është bërë një faturim i konsiderueshëm i librave, si të cilët librat për po, atëherë, po, ministria ka një komision i cili përzihet librat nga shtëpi botuese të ndryshme. Pra bëhet një shpërndarje e titujve nga të gjitha shtëpitë botuese në mënyrë që mos krijohet një monopol vetëm nga 2-3 shtëpitë botuese dhe shtëpitë botuese i zgjedhin vetë cilët tituj librash apo komisioni vendon autorët edhe titujt. Ne përpiqemi që të përzihetim librat më të mirë, ku të çojm libra me mesazhe, libra klasik, libra në vargje, pra bëhet një miksim dhe di të them me kompetencë të plotë që ka tituj librash, të cilët janë nga letërsia klasike apo letërsia bashkohore, apo letërsia shqiptar, e autorëve shqiptar apo autor të përkthyer. Vetëm shtëpia jonë botuese ka mbi 40 tituj, të cilët janë miratuar nga ministria dhe me këto titull ne kemi furnizuar bibliotekat. Shpresojmë që edhe në të rrethet të jetë e njëjta situatë, duke pasur parasysh që kemi dëgjuar di shkollat e Kamzës dhe për këtë di me siguri që nuk kanë as biblioteka dhe jo, nëse aty është një djalë që Liridon i cili punon me një pasion të tej skajshëm për librin dhe ai ka hapur një bibliotekë po Liridon Mulaj dhe mund ta ftoni edhe në emision, ai flet me një pasion të papar për librat dhe biblioteka e Kamzës, shkollës, nuk po flas për bibliotekën e Kamzës, po flas të shkollave në Kamzës dhe për këtë kam dije jo, shumë të mirë. Jo, në për shkolla, dhe në informacion ka të saktë që nuk ka libra që nxisin të lexojnë, përpiqen zyshat që të bëjnë organizime të tilla, sillni secili nga një libër dhe ta qarkullojmë të lexohet. Tani se këtu jemi. Mua do flas me shifra e dashur. Mua do të pëlqente shumë. Flas me shifra dhe me libra që unë kam dëgjuar vetë në për situata të ishte e tillë, domethënë kaq roz, do të ishte shumë mirë për librin, për shoqërinë, për të shpangur ato problemet që shkollat duket se kanë me analfabetizmin funksional, që nxënësit shfaqin, që pastaj studentët reflektojnë kur vinë në universitet etj etj. Madje mund të flas nga eksperjenca edhe për shkollat private. Sa shkolla janë furnizuar? Dhe për shkollat private ne kemi traditë, jo, ne kemi traditë që ne bëjmë panajire në shkolla private dhe madje kemi një fond që e dhurojmë për bibliotekën e shkollës, jo më larg se tani afër me shkollën protagonistët, kemi në datën 13 me shkollën Wilson dhe unë shikoj grupe klasash që vinë në mënyrë të organizuar dhe blejnë libra. Do të thënë, vërtet është shumë e besueshme dhe ajo që ka thuaj ti, dhe unë nuk do ta besoja nëse nuk do isha pranë procesit të shitjeve. Është që shitja dhe blerja dhe është që shkolla ti ketë vetë dhe ti ofrohet shkolla për se jo të gjithë e kanë mundësinë në një të blejnë libra në një të klas ku gjysmën e prindërve i ke o punon babai ose punon nëna ose s'punojnë asnjëri në faza të caktuara, kjo është problem, domethënë që ti të presësh që ata fëmijë të lexojnë edhe të orientohen te leximi. Kështu që në këtë pikpamje, nëse ka një ndryshim në këtë drejtim, edhe ju thoni që ju keni vënë re, ju si shpi botuese, keni shpërndarë,
pra, atëre kjo është lajmë i mirë dhe kjo është ajo çfarë duhet ishte bërë gjithë këto vite. Do me thënë, të mos kërkojmë që fëmijët të shkojnë të libri pa u aqasur atyre libri, pa u vënë në dispozicion, pa e pasur në shkolla, pa e pasur në... Po, unë di edhe kryetarin e shoqatës së botuesve që është ankuar në vimësi dhe shumë shpesh për këtë problem. Sa i takon bibliotekave të shkollave që sipas ti nëse shkon atje thyen kokën, po e citoj kështu, se janë bosh, janë patitur. Dhe ndërkohë kam këtë përvojën e mësuesve që po ashtu më thonë që në biblioteka në përshkolla nuk i gjen titujt e fundit edhe Kjo është problem se nuk organizohet dot ato leximet jashtë klasës. Që merrni këto titull për t'i lexuar, që ndërkohë do të duhet të ketë dikush që ka 4 fëmijë në shkollë, nuk e përballon dot që ti blej për 4 fëmijë sa herë që një mësuese mund të kërkojë që ata ta blejnë librin, e kupton? Domethënë është pak problem. Ne i kemi studentë. Po patjetër. Nëse ka mungesa në bibliotekë, atëherë të akordohet institucionet shtetërore që janë përgjegjëse për shpërndarjen e librit, për politikat arsimore, për politikat kulturore, duhet që ta kenë këtë çështje në vëmendje. Ky është shqetësim që është ngritur ndër vite dhe besoj që është shqetësim për të pasur parasysh nëse duam që të arrisim nivelin e leximit në të gjitha grupë moshat, veçanërisht te fëmijët, sepse një fëmijë që lexon do të bëhet një i rritur që lexon, edhe një i rritur që lexon padyshim do të jetë një i rritur më i mirë nesër. Është një fëmijë që lexon sot, është një i rritur që mendon shumë më mirë nesër.